Pa atë pejgamberi Allah kish dëshirë vëllezër të ndershme të njesh mesin tonë. A di përse kish dëshirë të në takon? Dëgjoni këtë hadith të mrekullush që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një ditë ishte te varrezat e Baqil Gharqat, varrezat e Medinës. Dhe pejgamberi Allah tha, kisha pas dëshirë t'i takoj vëllezërit e mi. Të pranishmi sahabët tha, ja Rasulullah, nuk jemi vëllezërit e tu. Tha, ju jeni shokët e mi. Vëllezërit e mi janë ata të cilët vinë pas vdekjes tim, që ata nuk më kanë taku mirë, po në besojnë. E pyti njoni prej sahabëve, tha, ja Rasulullah, si i njefti vëllezërit e tu? Me qka i njefti vëllezërit e tu? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur i tha si i dallon vëllezërit e tu, tha pejgamberi Allahut i dalloi, tha me shenjat e abdesit. Tha unë po jo pyes juve. Tha nëse ka me një lam kuaj të zi, mesin e kuajve të zi, një kali bardhosh, zotnia i kalit bardhosh, a do ta kish dallu kalin e vet nga kuaj qerë? Tha ja sallallahu nëse janë të gjithë zi, dhe në mesin e atinve është vetëm një kali bardhosh. Tha ka mundësi zotnia të dallon kalin e ti. Tha kështu ne i dallojmë ummetin tim nga shenjat e abdesit. Nga shenjat e abdesit. Para do lejo të ndërshëm, ditën e kiametit njerëzit ndriçojnë gjimtyrat e abdesit, ndriçojnë gjimtyrat e sejdës, për këtë si Allahu na nderoj, na ndalloj nga shumë krijesat e tij, ku ne i përvelmi krahas, nuk i lajmë ata që frikmi nga korona dhe epidemia, po ne i lajmë krahas që frikmi nga zjarmi i xhenemit, para se të frikmi nga korona dhe Covidi. Para do lejo të ndërshëm, pejgamberi Allahu do të na dallon ditën e gjykimit, ku do shkëlqejnë fytyrat tona, që nuk ju kanë përul askujt, pos Allahut azza wa jall. Askujt nuk i ka thonë se ti je më i larti, po Allahut azza wa jall ja kemi përul me dëshirë dhe kemi thonë subhana rabbil a'la. Vërtet ti je meritues që të thuat ti je më i larti dhe më i madhi, më i madhrishmi Allahu azza wa jall është. Pra pejgamberi Allah pse kish dëshirë të na takon, a vetëm neve të na takon të bojmë foto dhe selfie me ta, apo kish diçka tjetër pejgamberi Allahut? Pejgamberi Allahut kish dëshirë që ai të na përcjell mesazhin e Allahut, që ne të jeni më vetëdijshëm, që të mbrohemi nga zjarmi i xhenemit. Para pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tërheq që vërejtën dhe thonte, shembulli im dhe shembulli juaj, shembulli im dhe shembulli juaj, asi njeri që e ka dhez një zarm të madh, këtë insektat përpiqen me rënë ta. Unë tha i dal përpara insekteve që mos binë ta, mirë po ka prej tyre që insistojnë me rënë zjarm. Para pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha ndihmoni jetën tuaj dhe shpëtoni nga zjarmi i xhenemit. Tha ja Rasulullah si ta shpëtojmë? Tha jep sadaka qoftë edhe me gjishurme, nga se sadakaja është fortifikat, mburoje nga zjarmi i xhenemit.